Përshëndetje të ndëruar të leshikues të radio televizionit Sirit Blu dhe ju miq të programit Takim me Benin, kudo që jeni duke na ndjekur në këto momente vijuese, ne nga kjo studio ngrohtë ju urojmë mirëseardhjen në programin ton Takim me Benin. Me mua është një këngëtar i minjor nga Zvicra, në fakt i cili vjen nga Titova, po jeton në Zvicër dhe vepron në Zvicër. Me kënaqësin time dhe me sinqeritet të plot, unë kam të ftuar këngëtarin Imri Muratin. Imri, mi mbrëma dhe mirë se në ardhë në emisionin tonë. Mi mbrëma, përshëndetje dhe për juve, pikë spari dësha që ju falemderoj për ftesën që ma keni bërë dhe në falë Sirit Blu i dëshiroj suksesën e të ardhën gjithashtu. Falënderoj. Para se të filloj rrjedhe në emisionit me mësafirin tim të dashur miq, unë të doja të falemderoja dy djelmoshat që i kam mbra pashpine, pra që kanë marë guxim që nga sot jenë pjesë e këti emisionit. Me mua është këngëtari minjor Steven Hasana dhe Sinti i minjor Besim Zilfiu. Mi mbrëma dhe mirë se në ardhët. Imre, a mund të na thoni pak për shikuesit tanë se kush është Imri Murati? Imri Murati jam une, si që shifni, jam si gjithë njerëzit person normali thjesht. Qka mu i me thonë për vetën ti me mas mirëti në të folin ata që me njofin, e din mas mirëti se kush jam që jam, po ata që sum njofin, mu i me thonë se jam një njeri që du gjithve t'ju bëj mirë dhe t'ju ndimoj, dhe jam shumë njeri i korekt dhe shumë e rratë. Cilat janë hapat e para të karierës të ndë? Për kurit keni filluar të mirën i muzikë? Në tregoni pak. Me muzikë kam filluar të mirëm që prej fëmirisë. Hapët e parë janë konë diku në këtu me shkollën që ja kam njësë këshu si mbramje koncertës që ka pasë, kom marë pjesë, kam kënue, sefte nga për mbramje qështu, me radhë edhe tani me ko të rritu bo maj mathë, kom marë guzimin edhe për me shumë sene edhe tash ndal nga dal jam këtu që jam. Në thëri pak, cilat ishin ato emocionet e para që dolet për hetë partë në skenë? Emocionet e para, tash për momentin së më kujtohen edhe shumë, po si gjdo këngëtar, mendoj që sefte që del në skenë, është shumë problem. Mas shumë ti muaj për vetën time që kam dal në skenë, sefte, kamët me janë drithë shumë, kam dal me kënu sefte në skenë. Që atu këm pas shumë probleme. E cile ishte e kënga e parë që e prezatut vetën para publikut, para shikuzët? Kënga e parë nëse e mbaj mend është kënga Kusht të Karejte, që kam kënu sefte. Cilët ishin ato, dëshira kujt ishin ju që mirë një pjesë në muzikë, kush është tyri? Dëshira, është normal dëshira është që e imja akon, se asë kusht nuk mund me qëti me bo diçka me zortë, ose diçka që me ndonë dë kusht sa është mirë për ty, edhe që është tuja pa tanis pa shumë vetë. Edhe tani me ko shoqënia njerëzit, më thoshin që e shofim që mush me arrit diçka me punën e muzikës, pëse nuk po bon diçka për me arrit diçka ma shumë. Edhe që ashtu dal nga dal, hapët e pari ka marrë pjesë me bërë kësi senësh. Dhe familja këtë pas për kraje? Këm pas, por jo edhe shumë se jam i vetmi që kom dal me punën e muzikës me bërë diçka, jam i vetmi. S'kom pas edhe shumë për kraje për familjes, por nuk është puna se asë kush s'ka provuë diçka me mdimuë ma shumë të e për rrëth muzikës. Ju i një këngëtar shumë i kërkuar, a më të në thoni pak ku e meni atë energji, atë hovë që të afrëni publikum nga të vetit? Energjia vjen prej felsis, por ma shumë vjen puna të prova, është. Kom kënu e shumë nga përdas, ma shumë jam marë me ahenge, mbramje, edhe sa ma shumë ahenge që ki, mbramje që ki, është aqë ma shumë energi po vjen. Sa kongi keni dritasht? Po, kom bon konga, por sak nuk më kujtohet numri sa kongi i kom të dritasht, mu i me thonë një album e kom, edhe di videoklipe profesionale i kom të bërë, dhe me thonë një albumin që e kom të bërë, e kam bërë në Kumanov, në Redon Picture, të afrimi dhe zaimi, i përshëndes shumë. Edhe, do me thonë ati, kam bërë 8 kongë, tani kam bërë 10 kongë me videoklipe, 10, dikun të 15 kongë kështu profesionale i kom të bërë, të rritash. O, sa projekte kini bërë? Me projekte,
projektet e xhirimeve të vitit të ri janë afër 5. Videoklipi i fundit është sharmante. A mund të na thoni pak ku e keni realizuar këtë videoklip, sa ju ka marrë kohë, testin kush e ka shkruajt, sa jeni të kënaqur me këtë videoklip? Videoklipi Konga Sharmante është bërë vjet, dhe më thonë 2016-ën. Jam shumë i kënaqët, është një ndër klipët maj sukses shumë të rime tani. Êshtë projekti i papë, ndukët, apo? Projekti i dytë është. Ejtë. Po. Jam shumë i kënaqët, dhe më thonë e kom bërë të produksioni Jehona të tofë, të zotëri Arifi Bishi, e përshëndes shumë, e falëndroj shumë, me kanë ndihmuar shumë të rime tani, edhe i kom raportët shumë mirë dhe bashkëpunoj me të, është producenti im, zotëri Arifi Bishi, edhe njerë e përshëndes shumë. Dhe me thonë, ki është borë shkak që me kanë ndihmuar të realizojmë këtë këngë, kënga e ka punuar Virusi, me thonë e kemi bërë dhe në studio të Virusi, e tekstin e ka borë e Jup Shabani, edhe spotin e kemi borë në Struk, të hotel Izgref. Tëri me tani është, jam shumë i kënaqët me këtë projekt edhe besoj që në të ardhmen do të bashkë, do të kemi bashkë. E ka shumë kohë gjatë gjirimeve? I klipin a ka marrë dikun 2 ditë kemi pasë me punuar. Ti pasë shumë shtirë me adalë? Ekipi janë shumë profesional që e ka, zëtëri Arifi Bishi, edhe për shkot se bep të me thonë që s'kemi pasë kur një farë problemi. Ju jeni këngëtar, jetoni në Zvicër, sa jeni aktive në mbrëmje trinore këtu në Zvicër? Për momentin nuk noj askundi këtu në Zvicër në lokale, kam kënuar shumë në për lokale, si për shemëll Grand Palace, Pandora, në për kafet të ndryshme këtu në Zvicër, por ma shumë merëm e dasma, se edhe jam në punë të shtetit, nuk mirëm vetëm me muzikë, kështu që bojmë vetëm mbrëmje kur më thirin dukun special vikendeve, edhe ma shumë me dasma që mirëm, për momentin. Ku jemi të mbrëmje të rinore, po sa jeni aktiv në prahinjë e dasma këtu në Kosovë, në Macedoninë, në Shqipëri, në Nulqin? Po, tëri me tani në Kosovë, vetëm njëherë me karare ndi me shku. Në Macedoni jam shumë ma shumë aktiv, se edhe vetë jam i Tetovës, dhe me thonë une, muj me thonë se me dasma jam merëm shumë, ma shumë në dihet, ashtë në sezonën e verës, ku janë kretë ati edhe tëri tash jam i knaqët. Rëkëthemi pak të projektet, keni ndërmend të asinë ndë një projekt tjetër për atësh? Për këtë vit i kom 3 konga që janë gati të bërta, por kam met vetëm edhe pakës me vokalin, di që ka kemi pak punë të studio metin në Gustivare, për shëndes shumë metin. Besoj që, dhe me thonë, 3 konga janë që do të bëhen, 2 për e këtine 3 kongeve do të bërë realizone dhe me videoklip, por nuk e kemi vendosë endë kur, sakë se kur do të bëhen dhe koha nuk është hala gati për me e thanë se kur do të delin klipi dhe kur do të bëhen. Ju këndoni më shumë zhandrit ritmike dhe baladove, por për pas këtyre këndoni edhe talava, ku e ndini vetën më mirë, në cilin zhandër? Së muj me thonë për vetë vetës se ku ndjehem më mirë, po në varë që shë lipe njëzi që ashtu duhet me kënuve. Këtu në Zvicër ma shumë lipët, kënga ritmike, talava është shumë që kënuat, po kënuat edhe kënga tjera. Si është jeta një këngëtari këtu në Zvicër? Tash, që ka me thonë për jetën si këngëtar në Zvicër, nëse merë është vetëm me muzikë, besoj që është jeta shumë e mirë. Nëse merë është vetëm me muzikë, a nëse merë është edhe me punë tjera, nuk je vetëm aktiv në punën e muzikës, është pak ma fështirë, është pak ma fështirë, se ka shumë angazhime, janë njëzit shumë të zërë dhe si që dihet këtu në Zvicër, këtë punët përshkën me termine. Sa kërkohet talavaja këtu në Zvicër? Në Zvicër talavaja po lipët shumë. Ska vend, ska lokal që spoknohet talavaja. Për posë këngës, a mirë një me ndo një aktivitet tjetër? Po kam edhe hobi të ndryshme, kam tjef me shëtit shumë, kur të kam ko dalë heci me shoqni, anej, knej edhe, kom edhe unë aktivitetet e mija, po. Ju i këndoni gjithmonë dashurisa, ka një këngë që ja kushtoni vetë vetës, lidhe me ju?
Jo, për vetë vetën nuk kam asgjë. Ashtu thjesht teksti. Vitin që e lam pas, ishte viti suksesit për ty? Për vitin që e lam pas, a ka një ndër vitet më të suksesshëm për mua, se kam pas punë me njerëz profesional, edhe besoj që me tutje duhet bashkëpunojmë njëjtë me këta njerëz, se shof edhe si pas klikimeve në YouTube edhe dal nga dal, është tu hec për momentin mirë, edhe shihet, por jam i knaqe, që me thamë në shumë. Sa është i ndershëm në familje Imri Murati? Mundohem shumë të jem për familje, të gjej ko për familjen dhe i respektoj gjithë dhe gjithashtu jam i respektuar për gjithë. Sa të pëlqen jeta e natës? Jeta e natës është si cëllë je bon ndryshe, tash më varet me qka merësh. Tash si muzikant është jetë normal që është jeta e natës. Mirë, qka me thonë, mirë. Ku e shoj Imrin pas 10 viteve? S'muj me thonë shumë, qki që jam, që aty në shta jam. Sa i kushtoni rëndësi garderobës? Shumë, tepër. Qëfar makine keni? BMW e kam. Ku jemi të makina, se i respektoni shenjat e komunikacionit? Valaj, me thonë drejtën, këtu në Zvicër, i firgohen pak ligjit, edhe i respektoj shumë shenjat, kom shumë kujdes në dhe shenjat. A ka ndonë do njerët bini viktim me radarav? Po ka ndonë dhe dikun kërdu isha sa e kom marrë lejen, patentin, edhe ka ndonë thama njo edhe atë shumë. Besoj që një diher të eritash kujtohet njërë, ama në mas shumë të iskam pas probleme. A paguni shpesh dënime? Thuj se kur. Miq të dashur të programit artuaz takim me Benin dhe ju shikuesit të televizionit Syrit Blu, këtu në skenë do të sjellë një këngë pra mësafirim Imri Murati. Besoj se këtë atmosferë cila mbretron këtu në studion ton, do të mundojmë të paktën të përcjellim edhe atje në ekranet tuaj televizive që zbashku me televizionin Syrit Blu të ndajmë kënaqësitë tona. Atëherë, Imri Murati, skena për ju. Thank you.
Faleminderit. Faleminderit Imri, një këngë shumë e bukur, na ka dhe pak të atmosferë. Besoj që kemi mundu të pak të në dhe ne këtë atmosferë të asjelë me atje në ekranët tona televizive. Imri, ne jemi rikëtuar sërish një pjesën e dytë të këti emisionit. Është intervista ping-pong, apo themi pyetjet blitz. Momentin që unë ti parashtroj pyetjet, ti duhesh të përgjigjesh në mënyrë të shpejt. Besoj se nuk do të ngel hatri. Jo, s'besoj dhe. Je dakord? Dakord. Vazhdim. Çka është lumturia absolute për ju? Familja ime. Sa herë në ditë e përdoni fjalën më fal? Thuaj se nashta hiç. Cili është defekti juaj? S'm kujtohet. Sa jeni human ndaj dashurisë? Jam shumë human. Sa herë në ditë i ndroni qerapët? Një herë në ditë. A ju ngutë shpesh limëdha? Jo, thuj se hiqë. Kafën e mëngjesit me kë e pini? E pim duket me shefin të puna. Hera e fundit, kur jeni përlotur? Së më kujtohet. Hera e fundit, kur jeni penduar? Së besoj se jam penduar. Së më kujtohet se jam penduar për diçka. Ma shpejt jo. Muzika apo parat? Parat. Hera e fundit, kur keni qeshur më shpirt? Ka disa ko. A jeni mendje madhe? Jo, absolut. Cilë është hobi juaj? Me vëzit. Nëse nuk do t'ishtë një këngëtar, qka do t'ishtë një? Profesionin që e kam tash, shofer. Për hirë të dashuris, në qëfar filmi do t'kishtë një marë pjesë? Jam i horrors, por diçka action. Hera e fundit, kur jeni për lotër? Së pojtohat. Nëse ti për të rastit të atakon i Zotin, cilin pyetje doja kishë një bërë? Inshallah, duhet e mundur, por vetëm do isha falenderuar. Sa jeni besnik të vetvetja? Shumë. A urreni vetvetën do njerë? Jo, valla, së besoj. A pëndojni shpesh? Jo. A i kafshoni shpesh, thojtë? Jo, kur. Momenti kur të bini të flenit, qka me ndoni? Qysh da boj telefonin për mu qurë më njës. A i besoni fallit? Jo, si besoj. A nërvozoni me vetë vetën? Kur bëj gabime, ka herë. Cëllën këngë e këndoni në gjatë dushit? Ka shumë kënga. A i besoni gënjeshtrave? Duhet me ju besu. A ju vjen era këndve? Spedi, s'besoj të une. Nga njëshi në derin 10, cilët numëri besoni? 7. Me cilin identitet e përngjani vetë vetën? Identitetin tem. Pas intervistës të cilën e ndjekëm me Imrin Murati, pra intervistën ping-pong në rubrikën e dytë të këtij emisioni, të dashur miq të programit Takim me Benin, atëre do t'ju lëm në shoqërim të një pike muzikore nga Steven Hasanaj, e cilën e sjell këtu në studion ton. Atëre Steven, skena për ju.
Miqtë e programit, takim me Benin dhe shikues të televizionit Syrit Blu, një atmosferë e mirë, një balad pak ritmike, në sjolli këtu në studio pra këngëtari Steven Hasanë. Tani, ku jemi të Steven Hasanë, do doja të apyse, pak sa ditësh është promovua dhe videoklipi i ri nga Steven Hasanë. Steven, mi mbrama dhe mirë se erdhët në pjesën e emisionit takim me Benin. Mi mbrama. Përshëndes. Steven, para dy ditë ka dalë promovimi juaj i videoklipit. Na thoni pak për këtë videoklip, ku është bërë? Muzikën e ka bërë Genci. Genci Seni është kapeja, ku pasën të shumë. Tekstën e ka bërë Shqeqe Trugova, një kolegi mija. Klipin e ka bërë Nori Production dhe HTPS, ku përshëndes atë të shumë. Dë më tonë kongë e këmë në une, edhe Edona Asanaj, nga Suareka. Një kongë është tuajtë shumë mirë të rritash? Të rritash është mirë, një balla për shumë mirë. Këtëre, Steven, të urojmë suksese në tutje. Faleminderit. Atëre, miqtë të mi, ne këto e vazhdojmë rrjedhën e këtij emisionit pra me rubrikën Një herë një. Imri Murati, jemi në rubrikën Një herë një në pjesën e tretë e emisionit. Një pytje që nuk ishe dashur ta dëgjosh asë një herë njët dhe pse? Një pytje që stumen di kur një herë. Është fështirë, por edhe koha është shumë e fështirë, se sot ndinë njerëzit shumë muhabete, shumë sene, po zdu njetë kuri me një se me najdarsëm që jam kanë dikund edhe kam bo diqka palidhje ose me folë diqka që sështë e sakt, sa da që ta zëtësha kuri me një njetë. Se edhe pjëtja është edhe pse. Pse se jam njeri shumë i korekt dhe i drejt, edhe qka folet palavra, zëdësha me ndëgju kuri. Një pytje që kishe dashur, ta dëgjash seher njëtën të ndetë, cila është ajo dhe pse? Të folet që të jem nëmër një, s'ka ma mirë. Shikues të televizionit Syrit Blu, pas rubrikës Një herë një, ne jemi në pjesën e 4 të këtij emisionit, një rubrikë e re, një rubrikë ndryshe nga rubrika tjera. Kjo është pak dhe kështu e kom tituluar, për është rubrika emocionuse. E dinë se gjithë një jetë e kemi familjen gjë më të vlerëshme, një gjë pa të cilën ne nuk mund të jetojmë. Janë prindrit ata të cilët na mbajnë neve të gjallë, na japin kurajo për të vazhduar jetën, për me që jetën të para. Unë, Imre, do doja të them ty se ti tash je në rubrikën emocionuse, ti do të shikosh poshtë në ekranin tëndë, diçka del dhe ti... Ka e gjithët, ka të tash ju. Është si duket babaj dhe nëna e Imre Murati. Imre, tash është rubrika, si se ceka në fillim, është një rubrikë emocionuse. Ato fjallë që asë njerë ndështë asë ki gjithë kohën t'ja thosh nënës apo prindve të në fakt, është momenti tash t'i thuash ato fjallë emocione, fjallë miradije, atë që ndje në zemër për prindrit e to. Shikësh aty poshë dhe t'i thuash ato. Që kam e thonë për do prindë që jam shumë i lumëtur dhe i falenderoj shumë tëri sot, tëri në këto momente, është një befasi të shofë të shkotë këtu dhe pëse se di ku e ki marë, por i dua shumë dhe më duan shumë dhe ishala të kenë ymër sa ma shumë që të jemi bashkë me këta.
Shkomi edhe me fotën e dytë. E një fëta kush janë? Po, është bashortja dhe vajza jote e vogël, duke si duket. Ashtu, ashtu, sakt. Cilat janë ato fjalë emocionuese, ato fjalë miradije, që ndoshta s'ke mujtë kur t'ja thush atë që ndjenë në shpyrt, bashortës tënde dhe vajzës tënde, cilat janë ato fjalë emocionuese për të? Të shë jam pak i befazum, se ka e paske marrë këto materiale, por që kam e thonë, jam shumë i lumtur me prindet si ashtu dhe me bashortën time, dhe falë Zotit, të shëkem edhe një vajzë, i ka 8 muaj tash, jem qift shumë të lumtur. Dhe ne jurojmë një jetë lumtur, një jetë sa më të mirë me bashortën dhe gjithashtu me prindrit e tu. Shumë falë. Atëre të dashur miq, ne ndonjekim dhe një pikë muzikore nga Steve Hasanaj, pastaj rikthehemi në pjesën e fundit të këtij emisionit. Pasaj këngë të bukur të cilën na sjolli Steven Hasanaj këtu në studio, ne jemi rikthyer të dashur miq në pjesën e fundit të këtij emisionit. Pra është pjesa e fundit të zarfi sekret. Imri, unë këtu në dorën time kam një zarf sekret. Jemi mundu të paku me stafin temë të marrëm disa pyetje sekrete nga miqët e tu, nga kolegët e tu. Unë ndalë nga dalë tani jam duke hapur zarfin dhe besu se nuk do tjetë hatri këto pytje të cilet do t'i parashtrojon. Je dakord? Dakord. A keni problem me harres? Se kur keni shku në Danimark për 8 mars, e keni harru mikrofonin. Me harresën nuk kom problem, por e vërtet është e sakt është, nuk e di kush ja paska dhonë këtë informat. Jemi ka në Danimark të ftur për 8 mars, edhe
Kretë mire kemi pas organizu normal sendet, por gjonën kryesore pa të maharuve. Mikrofonin se pa të marrë me veti, por tani shqyqir ato organizatorët na pa të nëmundësu diqyshe dhe e kam pas pa tjetër me në organizu një mikrofon, se normal ne si cëllë këngëtare ka mikrofonin e vetë dhe merë me veti. Por prej jena habit diqka nuk e di, qka ka kam puna ati edhe kemi pas harue. Kure kemi pa adje, kretë mirë, mikrofoni sashtë. Por tani shqyqirë në kanë gjithë një mikrofon, adje janë mundu edhe ato organizatorët, adje të Danimarkës, që e mikon, në kanë mundcu, në kanë gjithë qatë mikrofon edhe u bitis ke punë. A ke marak gjumin? Do këtë se një marak le në gjumë shumë? Shumë e vërtet është, e kam qef shumë gjumin. Shtë të vuzit për udhë? A të kapë gjume? Ja, për udhe. Së besojsh. Jo, së mund për udhe. Kur jeni kanë të gimi në studio dhe rinë sabah keni nejtë, tani qka ju keni thonë shokit tënë kur të ka dollë gjume? Kur jemi kanë në studio të gimi? Pa. Okej, e di ku dhe me dollë. Jemi kanë e përshëndes shumë e përshëndes një metin, shokun tim matë mirin, me kanë dimuar shumë në punën e muzikës, doja të përshëndes shumë, një metë në redinin. Edhe një emër të stafit të televizionit Syrit Blu e përshëndesin nga kjo studio një metin, i cilin a ka dimuar të gjemi të pytjet sekrete. Oshtë e vërtet, Arben, jemi kanë në mbramje me një studio të Don Gima Quhët, edhe shpesh kemi shku e taj, kom realizu një këngë taj, edhe kur jemi këthyr, jemi shku shumë, ne kemi dalë prej mbramjen 7-8, sa është larkë prej të ne, prej Sangalës, teri në Graubünden, edhe kemi me teri vonë, dikur 4-5 më njësit akon, të ajnë studio, dhe më thonë edhe një diore kemi pas për më këthyje prapë në shpi, edhe kështu që kumë vëzit, më duket se une kamë vëzit, po kam vëzit une, edhe një meti akon manësh, edhe shpesh herës qash shumë që jene alodh, edhe ngrofët në kërë mrenda, shumë jene akon të lodhë dhe sëpëdi qish në avike gjumë, o, bish një kështu poshtë, një herë une, edhe tani jemi nalë me një parking pak t'i lajmë sytë, se shumë jemi kanë të për t'lodhë, edhe... Që i kithan shokit kjo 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 është e vërtet të paska të regu e një meti, qatë shumë prej habitës, jam habit dhe shumë i lothë jam kanë edhe i këmë thonë, se dishim ne a ina të shku për udhës Maqedoni, pushimi, a nuk e di që a ka konë punë, e thëshim, e a mrinëm bërne, a ku jenë, a që ka o bo kjo punë. A mrinëm në kufi. E, kjo a konë shumë intereson. Dukët se i këmë thonë, a mrinëm në kufi. Sa kështë. A ki problem me bilbilet, se të kanë hubë do bilbilet dhe akoma se ki gjithë? Bilbilat. Oke, kjo është një ndodhi, jam konë shumë a i vogël, e kam pas në shkollë një shok klasë, ka pas dy bilbila në kafas, reatime me ndjyra që janë, Shqipës di që shme thonë, velen si tih, di shka gjermanisht që shithunë, që ashtu pitë voglit aman, po. Edhe kam pas shumë tjef edhe unë me i pas një dy bilbila edhe ma kam plëcu dëshire në ati shokit, ato janë të razu me banes, kanë dalë larkë për këtu edhe kanë thonë i mëria i ka pas shumë tjef këto, a ja apim dhurat. Edhe i kam pranua me gjithë tjef edhe mi ka pas dhona i shoki mu ato dy bilbilat, i kam marë edhe qështu, kam pas një dy bilbila, është e vërtet, për jam kanë shumë i vogël. Edhe si ki gjithë ma? Duhet me ta të regu komplet, ashtu është. Okej, i kam pas dikun një muj ato bilbilat, edhe një dit kër kam shkuhe në shtëpi, këshiri une bilbilat nuk jonë në kafas. Edhe me të regu drejt jam ka një vogël, edhe ja kam njës me kajt, se si kam bilbilat, se një kam gjithë bilbilat, se a dit akon kohë e mirë edhe i kam pas vumë balkon në atë kafazin e madhë, kam pas vend bol, edhe nuk e di qysh kanë mujtë ato medal prej ati, edhe kështu që ma prej atjerë si kam pas ata. Me valzim a ki problem,
Pse kur shkonin në përmbrëmje rinore asnjëherë nuk kanë me vallëzë? Di me vallëzu edhe ato mirë, ama nuk hi së mjepët me hinë me lujtë vale. A ki frikë fitness me shku? Se shkruhësh edhe nuk shkon kur fitness? Kur ta pas ka ndonë edhe këtë informat, okej. Është e vërtet, në fitness kam shumë tjetë me shkue, por ko kam plot edhe për me shkue, por nuk jam tipi që shkoj. Njëherë jam lajmrue, kam shkue një 3-4 muaj rendë, edhe tani e kam lanë. Tani jam lajmrue edhe njëherë mas një vit i ashtu apet, edhe prapë s'kam shkue, s'jam të shkue i gjithë diçka. Kur keni shku në Gjermani me ble gjera ushqimore me kolegun tëndë, bashortja juaj ka porosit me ble pudinka. Ti në vend pudinka ke ble qokolada. Se? Kam blet edhe pudinka, nuk është puna se kam haru, por jam një tip shumë që amaltia ti kam tjef shumë, dhe shtu që shumë i përdori. Edhe kam ble ma shumë amaltia, si sa sende që më ka thonë bashkëshortja për me ble. Është e vërtet. Por, me modën, se i afer? A ke shumë qef modën? Modën e prati, kam qef me uvesh mirë, edhe shtu si thua ti që jam kam qef të veshëm mirë. E prati modën. Ku jemi të kjerri, shka më banë matë shumë në kjerë? Shka ndodhë ma shumë në kjerë? Shka më banë mrena në kjerë ma shumë? Ajo, amaltia mas shumë. Se që i ki qef qokoladë, ta pa? Ka të kështë që ketë qokoladë në kërki? Ketë qokoladë? Ashtu është, shumë i kam qef edhe te puna, edhe ku qëkoj zakonisht maj qokoladë me veti. A ki fiksim me termina? Si orë zvicërani i manja ato termina? Si, me ndoni se kuptoja bashkë. Sa ki fiksim me termina, i rinan stop termina vgati? Por termina, valla, shumë i virën si i kësaj pune, se edhe jam një tip që kur t'je thamë dëkuj që dëvi në ora, për zambi ta shëmull, ora 5 me konë filan veni, jam shumë njeri që mora tjesë në ora 5, nëse i kam thamë dëkuj në du të jem në ora 5, ati edhe këshiri që me e baj termini. Êshtë e vërtet. Të dashur shikues të televizionit Syrit Blu dhe ju miq të programit Takim me Benin, ne këtu arritëm dhe dalë nga dalë në fund të këti emisionit. Shpresoj se gjatë bisedës ne ndamë mësafirin ton dhe gjithë këtë atmosferë të cilën e bënim këtu në studio, kemi kaluar qaste të këndshme zbashku me ju dhe ju me ne. Atërë, Imri Murati, në emër të stafit dhe në emërin tim personal, të faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit Takim me Benin. Ishte kënaqësi edhe nga ana ime, Arben, që isha mysafiri i këti emisionit të juaj. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi, inshallah shihemi për hera tjera. Faleminderit shumë. Ne këtu erdhëm dal nga dal dhe në fund të këti emisionit për sotëm, unë eftoj në skenë Imri Murati ta këndoj një këngë, dhe me këtë këngë të dashur miq të programit Takim me Benin, ne ju urojmë një vikend të mbarë, një ditë të mbarë, duke shpresuar se do të kalojmë edhe qaste më të mira, atëherë qëndroni edhe më tutje me programin ton televiziv të televizionit Syrit Blu. Çomë i miroj nënës, o se
shit rëthit valit rëqa i vdekur krasht të kalit qore qo qo djalo qo delijaj nonës o se s'ka nona tjetër qo Atë pasaj këngët e bukur të dashur miq, ne këtu e përfunduam dhe programin duke uruar një ditë të mbar, një vikend të mbar, që ndroni dhe me tutje me televizionin Syrin Blu, dhe deri në javën tjetër do ju sjellim shumë surpriza dhe miru pafshim dhe ditën e mirë nga unë Arben Mehmeti.